Çka ju ki lyp? Që 4 vjet? Dokumente për bilard. Po du me maru një lutje për kafiq. Po du me qel një rezilhane. O rezilhana, 10 dokumente njani mas tjetrin, veç ju lutmi juve shqiptarve, që si gjona ju lutmi sa ma tepër, që rinia e juve mos të harroje se ka shkollë, të harroje se ka libër, të harroje se Zoti ka bo be lapsit, të harroje se Zoti ka bo be në fletat ku shkruhet, të harroje se Allahu Xhelle Xhelaluhu të don dijetar, të harroje me mësu fizikën e kiminë, të harroje me mësu bombën neutronike, Të harroje se edhe ki ban me prodhu tank, edhe top, edhe raketë, edhe Pershing, edhe mujtët me i prodhu si doje, kejt qito qelni qito rrugë për mi rrugë, veç ju lutmi ka duvari shkollës, sa të muni, bëni çka të bani, angazhoni rinin e ju, ka duvari shkollës mos të kenë punë. Se qështu po ju dojmë de? Qështu po ju dojmë? Kemi qef me ju pa në kamionin e sarit. Qati kanë qef me na pa neve. Për qatë janë tu punu qati me na kthy kejve. Na hala andër po shofim. Hala na po thojmë hoxhën, shka e ka zonë zori unë, a biliard qeli, a kafiq qeli, a kafe. Hoxhën s'e ka zonë zori, o vllavi jem. Hoxhën s'e ka, kurrë një zor s'e ka zonë. A di pse s'e ka zonë asnjë zor? Se ti duhesh revolen me manu mu e mu këtu në ballë, E unë hiç s'marr vesh, ajo a bosht asht, a, a çokoladë asht, a s'du me ni, me zor se mu s'më mshteti, se s'kam vakt. Unë e kam dhomën e madhe hakarat me libra edhe 20 vet mos me dalë prej aty, se një bitisi leximin. Unë e kam kafiqin tem, qatë unë e di kafiq, qaty ku lexojnë qatë sofë, s'kam vakt. Pra s'më paska zonë mu zori, apo? Mu a di që më ka zonë zori, mu më ka zonë zori, jo. Ka zonë zori gjalit tanë. Ma i smrami, kur të bitisen kejt këto punë, au bre hoxhallarët dhe në qafë në morën dhe këto be. Hoxhallarët, mes mi hek, hoxhallarët edhe xhamiat na, na po fletrojmë, shkum. Na jemi tu folë në xhami për diturien, për shkencën, për arsimin, me u civilizu, me u ngrejt, me u trazu pi gjumit, me u trazu pi gjumit, me, mos me flet mo, mos me flet as natën, mos me flet as kur të bjere borë, as breshën, as shi, as.